Sot jam këtu para jush për të deklaruar interesin tim dhe të firmave që unë përfaqësoj për marrë pjesë në ankandin e Vllaznisë ku do të zhvillohet. Ish presidenti i Vllaznisë, Walter Fushaj, ka dhënë fund sot çdo pikë pyetje lidhur me spekulimet, nëse ai do të merrte pjesë apo jo në ankandin për shitjen e klubit të Vllaznisë. Ky vendim vjen pak ditë pasi Këshilli Bashkiak miratoi procedurat e privatizimit për klubin, që do të shitet jo më pak se 509 milion lek të vjetra. Mirë po, Vllaznia ka ende një borx për 1.5 milion eurosh, ndërsa i pyetur nëse është informuar për këtë pjesë apo jo, Fusha përgjigjet. Mendoj që kjo është një diçka që duhet t'ia lëm kohës, për arsye se me sa jam unë dijeni, qeveria mendon që gjitha borxhet e Vllaznisë, xhobat e Vllaznisë janë akumulume, të falen, pjesa tjetër jo. Pastaj për pjesën tjetër mendoj se është bashkia ajo që do t'i japin drejtim. Mëtej Fusha deklaron se është i gatshëm të bashkëpunojë me këdo që kërkon të blej Vllaznin, por ka vetëm një kusht. Unë jam i gatshëm të bashkëpunojë me çdo kënd që nuk e përdor klubin për politikë. Ish presidenti i druhet fakti që procedurat për ankand janë të përshpejtuara nga bashkia, duke thënë se privatizimi i klubit mund të përdoret për politikë. Përveç Walter Fushës, për Report Televizion më herët sponsori aktual i klubit Alban Xhaferi, ka pranuar gjithashtu se do të marrë pjesë në ankandin për privatizimin e Vllaznisë.